أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta siç meriton ai të falenderohet. O Zot ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, ti je më i madhi mëshirues. O Zot ynë, ty të lutemi na udhëzon në rrugën e drejtë. Në dorën tënde është udhëzimi, na largon nga e keqja, o Zot, siç largove lindjen nga perëndimi. O Zot, bëje fjalën tënde Kur'anin famlart, pranverë dhe gjelbrim për zemrat dhe krahërorë tanë. Ti je Zoti i udhëzimit, ti je Zoti i lumturisë, ti je Zoti i begatisë dhe i mirësisë. Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejtë meriton adhurimin është vetëm Allahu xhalla xjalalu. Nuk ka Zot që me drejtë ta meritoj adhurimin përveç ti. O Zoti ynë, ty të lutemi, na bëj neve prej adhuruesve tu të mirë dhe prej atyre të cilët largohen dhe kurse si nuk mund bien pjesa adhurimeve të kota. Amin. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Si kurse dëshmojmë se i dashur ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhalla xjalalu, e dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zot, dërgoi atij salavatet edhe selamet si më i mirë njerëz, si më i madhi profet o Allah, si profeti ynë i dashur, ati i familjes ti, shokve ti, dhe o Zot, fali dhe mëshiroj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Amin. Xhuman e kaluar, të nderuar besimtar, folëm diçka për punën dhe punësimin. Dhe thamë se edhe vetë profetet e Allahut kanë qenë njerëz cilët punonin, dhe shumë prej tyre tregohet në Kur'anin famlart se si e fitonin bukën e tyre, pra dhe riskun e tyre e fitonin me punën e dorës. Të tillë ishin edhe shokët e profetit alayhi salatu wassalam, sahabët. Të tillë kanë qenë edhe janë edhe njerëzit e dijshëm dhe devotshëm. Feja jon është feja e punës dhe jo feja e dembelizmit dhe papunësisë. Feja jon është feja e energjisë dhe aktivitetit dhe jo feja e pesimizmit dhe e papunësisë ose e pezmatimit. Vetë Allahu xhelle xjalaluhu Kur'anin famlart në shumë ajete nxiti njerëzit që të punojnë, siç e përmendëm qartazi në hutben e kaluar. Madje edhe profeti alayhi salatu wassalam në shumë hadithe i nxit besimtarët që të punojnë. E puna është nder dhe është fisnikëri, dhe ne tham se ai i cili dëshiron të bëjë një bamirësi ose të bëjë një humanizëm ose të bëhet pjesë e një projekti të mirë që është i kënaqshëm tek Allahu xhelleshanu, e pëlqen Zoti, pra që të japi, si mund të japi nëse ai nuk punon, pra dhe të fitojë nga të mirat që ka bërë Allahu xhelleshanu që të fitohen. Sot me lejen e Zotit do të flasim pak për çështjen e rrezikut, jo rrezikun me kuptimin rreziku siç përkthehet në Shqipra, por rrezikun me kuptimin furnizimi edhe begatia edhe mirësia e Allahu xhelleshanu. Nuk mund të ketë një mas të caktuar për njerëzit, pra për gjithë njerëzit me caktuar një sasi ose një mas. Ajo është ndryshme, ndryshon nga personi në person. Ka të bëj me shumë gjëra dhe me shumë faktor. Prej tyre është çështja e shpirtit, e zemrës, e dorëzimit dhe përgjërimit tek Allahu xhelleshanu, e kënaqësisë me Zotin edhe me atë që ka përcaktuar Allahu xhelle xjalaluhu. Prandaj, dikujt e shumta nuk i mjafton. Do të gjesh që dikujt i duket pak, pra
kurse dikujt i mjafton ajo që si mjafton një tjetri, ndërsa dikush ka më shumë e sknaqet, ose nuk i ka duk, ndërsa një tjetër me shumë pak, Allahu Gjeleshanu jep bereqet dhe shumë i lumtur dhe i knaqur në këtë botë. Një gjë duhet çdo besimtar dhe besimtare ta ketë për parasysh, se çelësi i mirësis dhe çelësi i begative të kësaj jete që falë Allahu Gjeleshanu kush është, dhe çelësi i lumturis është që të punosh, që të përpiqesh dhe në fund pastaj të kënaqesh me atë që të ndan Allahu Xhaleshanu pra që më pas. Në fund pasi je përpjek dhe ke punu dhe je munduar që të fitosh pran halal rizkun tënd, atë që të ka ndar Allahu Xhaleshanu në fund fare kur të të vi pjesa jote, të kënaqesh me atë, qoftë shumë apo e pakët në syrin tënd, Allahu Xhaleshanu ka ndar më të mirën për ty. Warda bima qasam Allahu leke tekun agna nas. Siç e thot edhe profeti alayhi salatu wassalam, kënaqu, kënaqu me atë që të ka ndar Allahu xheleshanu dhe do të jesh njeriu më i pasur, se është pasuria e zemrës përpara se me qenë pasuria materiale dhe pasuria ekonomiko-financiare. Allahu xheleshanu është furnizuesi dhe dhuruesi. Allahu xheleshanu është ai i cili qartë azjedhan Kur'anin famlart dhe shprehu se ai në dorën e tij janë çelësat e mirësive dhe begative të kësaj dynjaje. Ai ka depot e begative dhe të mirësive. Imagjinoni njerëzit kur kanë lidhje me dikë që ka diçka në dorë, se si i shkojnë nga pas dhe se si mundohen të marrin relata dhe kur mos i prishin raportet me të. E sikur këto njerëz që nuk e njohin Allahun xheleshanuhu ose nuk e kanë njoftë ashtu siç duhet ta njohin. Sikur ta kuptoheshin realitet se çelësat e mirësisë dhe të begatisë, të të gjithë botës të pasurive të kësaj dynjaje janë në dorën e Allahu Xheleshanu, imagjinoni se do t'i përgjëroheshin Allahu Xheleshanu dhe do marshin mirë raportin me të dhe relatat me të, se din që po të pa, i të ka pa, a i pra Allahu Xheleshanu me çdo mirësi dhe çdo begati dhe s'ka kush që mund të ta heqë mirësin e Allahu Xheleshanu. Prandaj, i madhi Zot i cili është furnizuesi dhe dhuruesi, i cili është ai që krijoi begatit dhe i zbret ato dhe i ndau midis njerëzve, na e shprehun edhe na e tha në fenë e tij të bukur dhe të pastër se ka disa forma dhe ka disa shkaqe dhe ka disa mënyra me të cilat njeriu mund ta shtojë begatinë Allahu Xheleshanu. Përveç asaj që përmendëm ne që njeriu duhet mundohet dhe duhet punojë, mos të jetë pasiv në jetë pra dhe mos të jetë indiferent, mos të jetë pesimist, por të përpiqet me çfarë të ketë mundësi pra që të fitoj rizkun halal. Përveç kësaj, ka edhe disa forma të tjera me cilat Allahu Xheleshanu ne i ka tregu neve që mund të shtojmë mirësin ose begatin ose rizkun e Allahu Xheleshanu. Mbani mend vlezër muslimane dhe motra muslimane se janë çështje të cilat neve na shërbejnë në jetën tonë pra në këtë jetë. E nëse ta leco Allahu Xheleshanu këtë jetë, ka shumë mundësi të të lecoj edhe gjërat e jetës tjetër. E para farë është devotshmëria. Është devotshmëria pra është që të bësh sa të kesh mundësi prej urdhrave të Allahut Xheleshanu dhe të largohesh sa të kesh mundësi prej gjërave që e zemrojnë dhe i hidhrojnë Zotin dhe i kanë ndaluar Allahut Xheleshanu. Të bësh urdhrat që të ka urdhëruar Allahut Xheleshanu sa të kesh mundësi. Sa të kesh mundësi, la ju kellifullahu nefsen illa usaha. E ta dish se Allahu Xheleshanu nuk merr në pyetje dhe në hesap edhe në përgjegjësi në llogari më tepër se sa ke mundësi. Nëse ke mundësi me e bë diçka që ta ka urdhëruar Zoti, bëje. E nëse ke mundësi që të largohesh nga ato gjëra që ti ka ndaluar Allahu Xheleshanu, largo urgjentisht dhe më një herë, sepse ato janë të dëmshme për jetën tënde, janë të dëmshme për ty pra në këtë dynja edhe në botën tjetër pra kur dalësh përpara Allahut Xheleshanu. Atëherë shiko se çfarë thot Allahu Xheleshanu në Kur'anin famlart në më shumë se një ajet. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ai i cili friksohet Allahut Xheleshanu, pra frika ndaj Allahut është veprimi atyre që urdhron dhe largimi ndaj atyre që ndalon. Ai i cili friksohet Allahut Xheleshanu yaj'al lahu makhraja. Allahu Xheleshanu do t'i japi rrugëzgjidhje ndaj çdo problemi, ndaj çdo vështirësie që ka në jetë, wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, dhe do t'i japi rrezik dhe furnizim atij ande nga nuk ja pret mendja,
Pra nga nuk e ka menu fare, do t'i vi mirësia edhe begatia e Allahu Gjeleshanuhu. O e me jetë të kilahe, jetë gjallëhu min emri i jusra. Na jetin tjetër dhe i cili friksohet Allahu Gjeleshanuhu, Allahu do t'i japja ti letësi në gjdo qështje të tijen. Ndërsa na jetin tjetër, thot Allahu Gjeleshanuhu, O lew enë ehle l'kura amenu, o të kaulefe tahna alejhim, bërëkatim një në sëmaju e lërdë, si kur banorët e vendeve të ndryshme, të qyteteve dhe fshatrave të popullësive të ndryshme, nëse do t'i friksoheshin Allahu Gjeleshanuhu edhe do t'besonin, do t'ishin besimtar, Allahu Gjeleshanuhu thot do t'i hapnim neve atyre begatit e qelit edhe tokës. Begatit edhe mirësit e qelit edhe tokës nuk do t'ishin nga do i vite mirësia edhe boliku pra. Vlezër të ndërum, këto shkaqe që po themi neve sot në hytbe, janë në planin individual, për gjithë se cilin, po po regulloj individi, regulohet shoqëria, të janë zgjidhje edhe për krizat financiare, të janë zgjidhje edhe për krizat ekonomike, për cilat neve pra, si shqiptar, po edhe vendet tjera dë botës sot kanë problemet mëdhaja në këtë drejtim, të cilat i shovim për dit pra, thotë Allahu Gjeleshanu në ajetin tjetër, o lew ennehum e kamut të urata wal ingjile, ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل وما انزل اليهم وما انزل اليهم من ربهم لاكلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم اسيكور ato zbatonin Teuratin që i zbriti Allahu thot për çifutët dhe për krishterët sikur zbatonin Injilin që i zbriti Allahu xhaleshanuhu dhe ato të bënin pra dhe të praktikonin atë që i zbriti Zoti prej qejve ta besonin me gjithë shpirt dhe të mundonin pra që ta vejnë praktike dhe në zbatim një jetën e tyre. Ata do të hanin nga sipër tyre dhe do të hanin edhe nga poshtë këmbëve tyre. Imagjino sa ajete edhe sa versete pra ka në fen ton, të cilat tregojnë për mirësinë e devotshmërisë edhe për rrezikun që hap Allahu Xheleshanuhu. Rregullo marrëdhënien dhe raportin me Allahun Xheleshanuhu. Mos bëj llogaritë të tjerëve. Mos shif nëse tjetri s'ka prit ku hynin ky gjinof, edhe ku e boni ky gabimin, edhe ku e paska tepru ky me Allahun. Neve nuk e themi hytben që me gjyku tjerët. Neve e themi hytben që me gjyku gjithë secili vetë në vetë dhe të ndryshojë sa të ketë mundësi ke vetvetja vet. Se nëse do të ndryshojmë vetvetet tona, Allahu Xheleshanu do ta ndryshojë edhe gjendjen tonë dhe ne do të jemi shumë më mirë nga ç'jemi me lejen e Zotit. Allahu Xheleshanu do të kënaqet prej teje nëse do të jesh i devotshëm. E Zoti i gjithësisë do të të mbuloj ty me mirësi dhe me begati pa fund. Ti do t'i lutesh, ai do të përgjigjet. Ti do t'i kërkosh, ai do t'i japi. Ti pa e mendu fare do t'i mbylli hallet edhe problemet edhe çështjet e tuja. E si mendon ti? Si mund të kesh ti mendim pra vetëm se mendimin e mirë për Allahun Xheleshanu, sa ai mund të bëj pra, çfarë mund të bëj ai me miqtë e tij, me dashurit e tij pra, edhe me ata cilët ai është i kënaqur me ta. E dyta prej çështjeve që tërheq riskun e Allahut Xheleshanuhu edhe mirësinë e Allahut është teubja dhe istighfari, është pendimi tek Allahu Xheleshanuhu dhe kërkimi i faljes. A e dini vëllezër dhe motra se mëkati ta fshin bereqetin, mëkati ta fshin mirësinë e Allahut Xheleshanuhu. Mëkati të largon bereqetin, të largon riskun, të largon shumë mirësi, të cilat kanë pas më të ardhmë. Ti duke bo mëkate dhe duke bo pra gjërat këqija dhe të rryrat fligjura, dije se ke fshi bereqetin tatë, bereqetin e familjes tatë, ke fshi mirësin që do me të adhonë Allahu Xheleshanu edhe e ke largu. Si që thotë profeti alehi salatu e selam, inne l'abde le juhremur rizka bi dhëmbi usibuhu, tek imam Ahmedin hadith Hasan, thotë me dëvërtet thotë, robi thotë duke e vepru mëkatin i fshi rizkun vetës vetë, Allahu Ekber. Shiko dhe duke e vepru mëkatin, i gjoj që ty duke të bukur dhe të amirmendjen shejtani për momentin, dije se me këtë mëkat je duke fshi mirësi tate. Nëse je në mirësi, dije se do isha akoma më mirë, e nëse je pra në vështirësi, dije se duke lonë mëkatin, do të të hapja Allahu Xheleshanu mirësi pa fund. Dhe që njeriu pra të jetë me risk i begat, edhe të jetë i begatum edhe i lumturum prej Allahu Xheleshanu me të mira, sa më shumë u largu prej mëkatit. Thot Allahu Xheleshanu, fe bi dhulmin bina alladhina hadu harramna alejhim tajibatin u hillet lehum, wa bi saddihim an sabilillahi kathira, wa akhdihim urriba wa kadnuhu anhu eklihim emualen nasi bil batil. Thot, nësaj të padrejtsis, të
të atyre pra që ishin çifut ose ishin jehudi. Në saj të padrejtësisë që ata bënë ndaj vetëve të tyre, Allahu Xheleshanu i ndaloi atyre shumë të mira të cilat ja pa caktuar dhe ja pa leju. E qartë në Kur'anin famlart, u episat dihim anë se bili la i këthira, dhe sa to shumë shpesh devionin nga rruga e Zotit, nga rruga e Allahu Xheleshanu, nga besimi dhe nga veprat e mira, u e hdhihi mur riba, dhe sa to pra e hanin kamaton, dhe nëzistin për kamat, dhe bazën e tyre e kishin ke kamata, dhe ato ishin ndaluar për kësaj gjëje, u e klihi me mualen nasi bil batil, dhe se njerëzve ja hanin pasurin me të padrejt në format cilat i ka ndalu Allahu Xheleshanu duke i hynë hak atyre, ju fshi bereqetje dhe ju fshin mirësit që i pat caktua dhe i pat leju Allahu Xheleshanu. Shpëtoj nga pasoja e mëkatit dhe nga e keqa e mëkatit. Allahu Xheleshanu duke dit natyren e njeriu që është i dobët edhe është gabimtar, neve në la një derë shumë të madhe të hapur, që është dera e pendimit edhe dera e kërkimit faljes. E njeriu kur kërkon falje i fshin mëkatin. E njeriu kur bën tobe e regulon pra raportin edhe mardhënjen e ti me Allahu Xheleshanu, e ta i bumin e dhembi kemen la dhembele. A i cili pendohet nga një mëkat që të ndjesh pra keqardhje edhe të ndjesh pishman lëk në zemrën edhe në shpirtin tatë për atë që e ke punu, edhe ti lutesh Allahu Xheleshanu me shpirt edhe ti përgjirohesh, o Zot më falë, kjo është si kur mos ta kesh vepru mëkatin, thot profeti alehi salatu e selam. Pra ndaj kërkimi i faljes e fshin mëkatin dhe e shton riskun e Allahu Xheleshanuhu. Allahu Xhelle Xhelalu në Kur'anin famlart nëna të regoj për profetin Hud, kur ai i foli popullit ti dhe i thawa ja kaumi staghfiru rabbekum, thumme tubu i lejhi ursili sema e alejkum midrara, wa jezidkum kuwetan ila kuwetikum wa late të wallau mujrimin. Hudi alejhi selam, ju drejtu popullit vetë që ishin mosbesimtar dhe i thot, o populli im, kini frikë Allahu Xheleshanuhu, kini frikë Zotin pra, dhe kërkojni falje Allahu Xheleshanu për mëkatet e juja dhe pendojuni ati, sepse ai do t'ju alëshoj juve mirësitë e qellit pra shiun, do t'ju api bereqet dhe begati, dhe do t'ju shtoj juve forcë mbi forcën që ju ka falur dhe ju ka dhuruar, dhe kur mos i ktheni shpinën si kriminel, Allahu Xhelle Xhelaluhu. Thot Imam Ibn Kathir komentues i ajet i Kuranit, thot Hudi alayhi salam e urdhroi popullin e tij që të kërkojnë falje dhe të falen mëkatet e para dhe të pendohen për çka kanë vepruar, e Allahu Xheleshanu do i ka premtuar atyre të cilët i plotësojnë këto dy cilësi, pra që kërkojnë falje dhe pendohen, i ka premtuar se do t'ia lehtësojë rrezikun, do t'i zgjidhë çështjet dhe do t'i ruajë ato nga çdo e keqe. Ndërsa gjithashtu në Kur'anin famlart për profetin Nuh alayhi salam, Allahu Xheleshanu na tregoi neve në surën Nuh dhe tha, kur Nuhu i tregohe, i drejtohet Allahu Xheleshanu dhe i thot, faqultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursil as-samaa'a 'alaykum midrara, wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. O Zoti im, duke ju anku Allahu Xheleshanu, ja thash të gjitha popullit tim, i thira natën edhe ditën, i fola atyre në rrugë dhe në përbanesa, i fola atyre ulur dhe në këmbë, i gjeta ato në çdo moment duke ju përkujtuar atyre madhështinë tate, dhe unë i thash atyre, o Zot, kërkojni falje Allahu Xheleshanu, kërkojni falje Allahu Xheleshanu dhe pendojuni ati, sepse Allahu Xheleshanu është më i madhi faljes. E nëse do t'i kërkoni falje, thot Nuhu alayhi salam, na e tregon neve Allahu Xheleshanu, nëse do t'i kërkoni falje Allahu Xheleshanu, nëse do të bëni istighfar dhe teubë, atëherë Zoti do t'ju lëshoj shiun prej qielli me bollik. Gjithashtu do t'ju shtoj juve fëmijët dhe do t'ju shtoj pasurinë, dhe do t'ju fali juve lumenj, dhe do t'ju fali juve pra, do t'ju fali nga mirësit dhe begatit e tokës. Dhe gjitha këto janë fajdet dhe janë dobit e istighfarit, nëse i kërkon falje Allahu Xheleshanuhu. Imam Kurtubiu rahimahullahu Zoti e mëshiroft thot në lidhje me këto dy ajete që sapo i tham, thot në ajetin e Hudit alayhis salam dhe në ajetin e Nuhut alayhis salam, ka argument të qartë prej Allahu Xheleshanu se istighfari, kërkimi i faljes ndaj mëkateve, shton riskun dhe zbret shiun, pra begatin e Allahu Xheleshanu. Mutarref ibn Abdillah thot një ditë, thot Omeri radiallahu anhu, mbas një kohë thatësirë të gjatë,
i thërret njerëzit që dalin dhe të falin namazin e shiut. Namazin e shiut, pra me ju lutë Allahu Xheleshanu me përgjërim që të zbresi shiun, se shiu është jetë. E më përpara ka qenë edhe më e vështirë akoma, sidomos ku në shkretir. Nëse nuk bite shiu, pra atëherë ishte një gjë e madhe dhe ishte fatkeqësi e madhe. Dhe del që të fali namazin e shiut dhe njerëzit shikonin se si Omeri radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqur me të, vetëm bote istighfar, astaghfirullah, o Zot na fal, o Zot na fal, o Zot na fal, o Zot pendohemi tek ti, o Zot na fal dhe na mëshiro. Vetëm kërkote falje dhe bote istighfar. Dhe deri sa u këthy, pra, dikush e pyet dhe i thot, ja, emir el mu'minin, oprisi besimtarve, si ka mundësi, dolëm që të falim namaz në shiut dhe nuk dëgjum që të lutesh e që Zotit zbresi shiun. Tha, unë e kam kërku shiun, tha, me ate që kërkohet. E kam kërku shiun tek Allahu Xheleshanu me ate që kërkohet, pra me istighfar, nëse do t'i kërkojmë falje Allahu Xheleshanu, zbret shiu dhe zbret begatia e Zotit. Çështje tjetër me cilën shtohet risku edhe mirësia Allahu Xheleshanuhu është birrul walidein wasilatur rahim. Është diçka, pra, që quhet sjellja e mirë ndaj prindit dhe lidhja farefisnore. Sjellja e mirë ndaj prindit dhe lidhja farefisnore. Ka argumente të qarta prej haditheve të profetit alayhi salatu wassalam, në cilat thuhet se ai i cili lidh, pra, lidhjet farefisnore, mbar lidhjet farefisnore, pa dyshim, Allahu Xheleshanu do t'i japi begatit madhe. Në çfarë? Thot profeti alayhi salatu wassalam, men sarrahu an yumadd lahu fi umrihi wa yuwassa lahu fi rizqihi wa yudfa anhu maytatu su falyattaqillaha wal yasil rahimahu. Tek Imam Mahmedi transmetohet në hadith, pra, të vërtet dhe të sakt. Thot profeti alayhi salatu wassalam, ai i cili dëshiron dhe gëzohet që Allahu Xheleshanu t'i japi bereqet, pra, në moshën e tij, në jetën e tij, t'i zgjatet jeta siç i themi neve. E ai që dëshiron që Allahu Xheleshanu t'i zgjeroj pasurinë edhe rrezikun, e ai që dëshiron që Allahu Xhelaluhu t'i largoj vdekjen e keqe, vdekjen e keqe, se ka vdekje të mirë dhe vdekje të keqe, vdekje të shëmtuar, atëherë le t'i friksohet Allahu Xheleshanu dhe le të mbaj fort lidhjet farefisnore. Njerëzit e parë që meritojnë respektin dhe mirësjelljen për para të gjithë farefisit është nona dhe baba. Pastaj nga më i afërt jetë tek më i afërt i kështu me radhë. E njeriu mundet që ta mbajë lidhjen farefisnore me gjëra të thjeshta, me gjëra të cilat nuk i kushtojnë gjë. E para fare është, pra, se ka shumë forma dhe ka shumë mënyra të cilat neve i kemi harru, sepse puna neve na e ka marr kohën edhe na e ka marr mendjen. Megjithëse mjetet e komunikimit janë lehtësuar shumë, prapse prap njerëzit, pra, çalojnë shumë te këto gjëra. E para fare është sjellja e mirë, cilësh mirë me farefisin tat, mos bësh si arrogant edhe si njerëj i keq. E dyta është të shkosh për vizita, vizitosh të afërmin tënd, mos ndërprehesh ke vite që nuk shko. E treta është dashuria edhe dashamirësia për ta. Gjithashtu është interesimi për ta, me pyt për hallet e tyre, për problemet e tyre, ndihma ekonomike për ata cilët kanë nevojë, respekti ndaj atyre cilët janë të moshuar prej tyre, lehtësimi i fatkeqësive dhe qëndrimi pranë tyre në momente që kanë nevojë, gjithashtu pjesëmarrja në gëzimet e tyre, lutja për ta, qoftë edhe mbrapa krave, mendimi i mirë për ta. Kur mos mendosh keqen, pra, por se të mendosh mirën dhe të mundohesh të justifikosh, gjithashtu pastrimi i zemrës ndaj tyre, përgjigja e ftesës kur të ftojnë dhe të thrasin, ftesa e tyre në besim, pra, që të besojnë Allahun Xheleshanu dhe në fe, etj. Me radhë, pra, ka shumë e shumë forma prej dhuratave, prej gjërave që njeriu mund të shkëmbej me ta. E lusë Allahun Xheleshanu të na falje, të na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wal udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulina nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Për gjërave dhe shkaqeve të forta, të cilat e shtojnë mirësinë e Allahut Xheleshanuhu dhe rrezikun e Zotit për njeriu, është bamirësia. Është bamirësia dhe kontributi në rrugë të Allahut Xheleshanuhu. Kur themin rrugë të Allahut Xheleshanuhu, kemi parasysh çdo shteg edhe çdo hapësirë në cilën ndihmohet feja e Zotit, në cilën ndihmohet, pra, ai që ka nevojë për gjithçka, për cilën kënaqet Allahu Xheleshanuhu.
për ata cilët ndihmojnë edhe kontribuojnë në xhamiat e Allahut Xheleshanu, për ata cilët ndihmojnë edhe kontribuojnë në ndihmesën e të varfërve dhe të smurve prej muslimanëve, në ata cilët kontribuojnë për çështjet e davetit dhe thirrjes islame që të përhapet kjo fe dhe të përhapet e vërteta dhe fjala e bukur dhe e mirë, për ata cilët kontribuojnë pra në çdo shteg mirësie, pa dyshim që Allahu Xheleshanu do t'ja shtojë atyre mirësinë edhe begatin. Ka shumë njerëz cilët stepen edhe thonë nuk mund t'jap sepse jam ngushtë për vete. Në momentin që je ngushtë, sadakatul muqil, siç i thon pra, sadakaja atij që nuk ka, Allahu Xheleshanu atë sadaka e merr, e shton derisa do ta gjesh sa mali ditën e gjykimit, pra një kokë rrurm që e ke dhënë për Allahun Xheleshanu, sa mali ditën e gjykimit tek Zoti Xhelle Xhelalu. Përveç kësaj, Allahu Xheleshanu premton që edhe në këtë dynja Zoti t'ja shtoj begatinë dhe mirësinë çdo njeriu pra që jep në rrugë të Allahut Xheleshanu. Thot Allahu Xhelle Xhelalu në Kur'anin famlar: "Qul inna rabbi yabsutu ar-rizqa limen yasha'u min 'ibadihi wa yaqdiru lahu." Thua jo Muhammed, Zoti yt është ai i cili e shpërndan begatin edhe rizkun edhe e përcakton atë për robët e tij. Wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yukhlifu. Dhe çdo gjë që do të kontriboni për Allahun Xheleshanu, ai është që do ta shtojë, pra do ta presi mirësinë e saj dhe do ta shtojë atë edhe më tepër. Wa huwa khairur raziqin, sepse ai është furnizuesi më i mirë. Në ajetin tjetër thot: "Men dhalladhi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adha'afan katira." Shi sa bukur e thot Allahu Xheleshanuhu, duke dashur me tregu se sa i butë, se sa i dashur, se sa i mirë është me robin e ti, thot kush është ai i cili do t'i japi Allahu Xheleshanuhu një borxh të mirë, një borxh të mirë. Po nuk ka nevojë Allahu Xheleshanu për borxh prej nesh. Nuk ka nevojë Allahu Xheleshanu që ne t'i japim borxh, ai ka gjithçka në tokë, edhe gjithçka në qej, depot e qejve dhe tokës, depot e kësaj dynjaje në dorën e ti, ja. E çdo mirësi dhe begati që e kemi po prej ti. Si që ka e mundur që Allahu Xheleshanu dash ka borxh prej ne, nuk ka nevojë për borxhin ton, po sa bukur e ka tregu Allahu Xheleshanu, me thonë që ai i cili jep në rrugt Allahu Xheleshanu drejt për drejt e ka punën me Allahu Xhelle Xhelaluhu dhe e ka qujt qardan hasana, borxh të mirë. Se ka vëllezër të nderuar, keni gjuaj juve kredit këqija. Kredit këqija, borxhet këqija. Pra që merret borxhi e s'kthehet më. Borxhi i mirë, po jo i mirë shumë fish. I mirë mjaft edhe i mrekullueshëm, sepse Allahu Xheleshanu çfarë thot? Fe yudha'ifahu lahu adha'afan katira. Do t'i japësh një, Allahu Xheleshanu do ta shtojë ty shumë e shumë fish. Wallahu yaqbidu wa yabsut. E Allahu Xheleshanu është ai i cili i pret dhe ai i cili pra jep edhe ju a kthen juve me mirësi ato që juve jepni për Allahun Xheleshanu. Ndërsa në hadithin kutsi, profeti alayhi salatu selam thot, ka thënë Allahu Xheleshanu: "Ma min yawmin jebë në Adem, enfik, unfik, alejk." O i birja demit, jebë për hirtë Allahu Xheleshanu edhe do të t'japi edhe ty Allahu Xhelle Xhelalu, të t'japi edhe unë ty pra si shtot Allahu Xheleshanu. Ndërsa në hadithin tjetër kutsi, "Ma min jeumin, yusbihu l'ibadu fihi illa wa melekani jenzilani fe je kulu ahaduhuma, Allahuma a'ti munfikan khalefa, wa je kulu l'akharu, Allahuma a'ti munfikan telefa." Nuk ka ditë që të gdhin robët e Allahu Xheleshanu, të gdhim neve, në çdo ditë që gdhim neve, vetëm se Allahu Xheleshanu ka caktuar dy engjuj që zbresin dhe luten. Njëri prej tyre thot: "O Zot, shtoja edhe jepi pra trashgoja pasurin ati të cilit o Allah jep për ty." Dhe ndërsa engjëlli tjetër lutet dhe thot: "O Zot, prisha dhe shkatroja ati që nuk jep pra për hir tat." E lusim Allahun Xhelle Xhelaluhu na bëj për atyre të cilët pra japin rrugë të Allahu Xheleshanu. E mbyll hyt bentime sot me këto katër shkaqe, prej shkaqeve të shtimit të riskut, dhe do të vazhdoj me lejen Allahu Xheleshanu prap hytben edhe xhuman që vjen me lejen e Zotit Xheleshanu. Kisha edhe një kërkesë në fund, është dikush për vëllezër musliman që lutet që ne të bëjmë dua për te, sepse ka një robin e vet që është smur dhe pret që të operohet. Dhe ne me lejnë Allahu Xheleshanu, duke e ditur që Zoti na dëgjon edhe Zoti na shikon, edhe Zoti ynë është ai i cili i përgjigjet lutjeve të sinqerta dhe lutjeve të cilat bëhen pra edhe drejtohen tek Allahu Xheleshanu. Ato duar cilat ngrihen Zoti nuk i kthen bosh, ne do t'i lutemi për këtë vllajin ton dhe për atë robin e vet që ka në hallë dhe në siklet, që o Allah ty të lutemi
letsoja hallin edhe sikletin edhe shëroj edhe operimin, nxirja o Zot që të jetë faqebardh për edhe dali me sukses. O Zot, ynë ty të lutemi o Allah, çdo kujt që ka hallë edhe probleme prej muslimanëve dhe muslimaneve, o Zot, letsoja hallet dhe zgjidhja problemet. O Zot, atij që ka ngushticë ekonomike, shtoja ekonominë edhe zgjidhja hallet edhe problemet. O Zot, ty të lutemi o Allah, ata cilët kanë mëkate prej nesh dhe i kanë të pakta ose të shumta, o Zot, na falësh dhe prej kësaj xhumaje dali me mëkatet falura. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat.